Kandidati i Partisë Demokratike në bashkinë e Shijakut, Redi Saraci, ka zhvilluar një takim me sportistë dhe ish sportistë e Erzenit të Shijakut. Saraci shpalosi projektin për ndërtimin e stadiumit të ri dhe ndërtimin e pallatit të sportit në Shijak. Kandidati i djathtë, duke prezantuar projektin, premtoi se brenda 4 viteve do ndërtohet si pallati i sportit, ashtu edhe rikonstruksioni i plotë i stadiumit të Shijakut, i cili tashmë është jashtë parametrave që kërkon Federata Shqiptare e Futbollit. Nuk do mirë fare me pjesën politike, sepse thash edhe jarë, unë do jem me shpresën dhe me mbështetjen tuaj, do jem sigurisht kryetari i ardhshëm i bashkisë së Shijakut, dhe nuk do jem kryetar politik. Unë do jem kryetari të majtës dhe djathës, prandaj nuk ka lidhje vlerë jonë në aspektin politik, po ka lidhje se qa do bëjmë për qytetin tonë. Bashkia e Shijakut dhe me mundësit që kemi gjetur, pa u marrë fare me emra, me investitor dhe donator të huaj dhe brëndave, ne premtojmë që do të realizojmë këtë stadium, ju e patë në gjendje ka qenë stadiumi dhe dini shumë mirë në gjendje e stadiumi sot, dhe kjo është stadiumi që ne premtojmë, që brënda 4 vjeçarit parë do realizohet totalisht.